Po jemi këtu me parashikimin e datës 4 prill të 2025. Duket se si ditë e premte ka ndikime të mira, jo problematike mund thosha, por kërkohet dhe kujdes. Pse? Kërkohet kujdes. Do të thotë që Mërkuri në retrograd nga Peshqit takohet me nyjen veriore të hënës, karma, në lidhje me ndryshimet dhe kohën e së shkuarës. Kjo do të thotë aspekte dhe ndikimet të mëdha që kanë bënë me të kaluarën tonë. Ne mund të shohim se ku mund të kemi pasur blokime, probleme dhe të zgjidhim. Por në çfarë duhet të ndryshojmë për të pasur biseda në lidhje të kënaqshme. Bëhet fjalë për ndikime të mëdha, duhet të kenë kujdes. Binjakët, Virgjëresha, Shigjetari, Peshqit, dhe diçit e të jetë pas ata që kanë ascendente në këto shenja. Kjo do të thotë që është një mundësi në rishikimet e gjërave, por nëse keni mundësi, bëni pa kujdes, mos u nxitoni në marrje vendimesh, por rishikoni që të dilni faqebar në atë që do të bëni. Por gjithashtu është një periudhë e artë në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë, në lidhje me ndryshimet të mëdha që lidhet shumë me karrierën, lidhet shumë me ndryshimin, lidhet shumë me anën pozitive, por kjo vjen me kohën, kështu që nuk ka vend për të shqetësuar, për të gëzuar. Por para se të filloj